Sipas kryetarit të bashkësisë lokale të fshatit Poroj Suleman Ramadani, në këtë fshat rritja e nivelit të ujit ka bërë që një ure improvisuar të dëmtohet si pasojë prurjeve më të mëdha të ujit të lumit të këtij fshati nga fshati Xherm. Po, ura së rishu prish më bram, si që duket, u shkatru e gjitha, edhe ka pat prurje të grelës shumë tash, rezikohet edhe ura po është blokohet, edhe shohim çfarë bëhet. Nga bashkësia lokale apelojnë që të pastrohet uji dhe të merren masa, sepse nëse vazhdojnë rreshjet, do të ketë probleme më të mëdha. Gjendja është alarmante, si mos toka pjellore po është ka përmbytje, tash se ka ujë më tepër, edhe sa ishe në kontakt edhe me basin lokale të rëvoshit edhe adje në mbram ka pat dëm, edhe ishala ndalët shiju edhe ndalët pakohet ujti. Gjendje lartë është alarmante, adje është shumë keq. Atë lutë në Zotit ndalët shiju, ndalët më zvazhdoj me rashi, në paktën në borë, si të berë ndoshtë të pak dhe ndalët. Sa adje është me dëvërtet shumë keq. Për ndryshe, problemi i vërshimeve në lumin e Porojt është në bjeshkët mbi fshatin Qerm të Tetovës.